konsiderojnë që në rastin konkret kjo gjykim është sjellë në shkeljet esenciale të dispozitat procedurës penale, shkeljet ligjit penal, vërtimi gabor të gjendjes faktike dhe punës së rezultatit gjithë atyre dhe vendimi mbi dënimin është jo. Kemi konsistojnë se atë gjykimit i mungon në tërësi arsyetimi, edhe pse kemi një gjykim super voluminoz me 114 faqe, arsyetimi apo elaborimi i fakteve, provave, dëshmive të elaboruar gjatë këtij shqyrtimi gjyqësor, edhe aty me sa kemi gjatë hetuesisë i mungon në tërësi. Gjykata u marrë në çështje këtë jo relevante, u marrë në çështje që asaj kanë penguar në zgjidhjen së drejtës dhe ka marrë rolin më shumë akuzator të prokurorisë. Dispozitivi është tërësisht i pakuftueshëm dhe kontradiktor brenda vetes dhe me arsye të paraqitura në arsyetim. Nuk ka paraqitur fakte të qarta dhe të plota dhe të arsyeshme që konsideron të vërtetuar në lidhje me të panteorin, por e bën një përshkrim të zgjeruar të akuzës edhe me deklaratat që i kanë të dhënë dëshmitarët gjatë procedurës hetimore. Motivi i cili është absurd ashtu dhe i pakuptim se si përshkruhet në dispozitiv të gjykimit, për faktin se ka qenë në pyetje përfitimi pasuror prej 30.000 euro dhe ka rezultuar me 8.000, ku askush se ka përmend. Mëre as vetë jeton vëlla Saliu se ato 8.000 pastaj i kanë do. Prokuroria është marrë me sajesa dhe me trillime për ta përforcuar në një farë forme aktin e vet akuzues, të pambështetur në prova. E dyta, nuk është vërtetuar me asnjë provë marrëveshja paraprake. Dhe e treta, nuk është vërtetuar pashkryerja në vrasje dhe veprimet e Nexhat vëlla Saliut. Prandaj, gjykatës së apelit i propozoj që me vëmendje edhe një herë të analizoj ankesën time të parashtruar me shkrim dhe të veproj konform propozimin në të cilin unë kam propozuar që i akuzuari Nexhat të lirohet nga akuza për veprën penale për cilën është akuzuar, apo që gjykimi i gjykatës së shkallës së parë të anulohet dhe çështja të kthehet edhe një herë në rigjykim. Në zyrën e prokurorit është përpilu një flet e formatit A4, ku është kërku nga i akuzuar i parë të bën skicimin e vendit të ngjarjes që ku mundet me qenë kufuar e burrosur. Një çështje shumë e rëndësishme, e cila krejt e ka orientuar shqyrtimin kryesor. Ajo flet ka hup. Nuk është kërkuar. E ku ngrit këtë çështje. As që një fjalë të vetme një fjali në gjykimin prej 114 faqeve nuk e ka thonë. 114 faqe ku gjykimin kur se ka përmend skicën të cilën e ka përpilu. E cila skicë ka qenë si udhërrëfys në gjatë kur del vendin e ngjarjes për morjen të jetoni. Regjimi në vendin e ngjarjes ku i ka mënuar për gjus në jelekat antiplum është bo me 28-in. Përsinë me vëmendje, me 28-in, prokurori çështjes ditën e nesme, 29 e bon kërkesën për me lëshuar udhëresë. Do të thotë, veprimi paraprak që ka bërë me 28-in, gjyqtarja e procedurës paraprake nuk ja konfirmon. Nuk ja konfirmon. Gjithë ato veprime që ka bërë me përgjim, jo prova papranueshme. A kishte vetë vrasje siç po pretendojnë këta, apo kishte vrasje dinakët e Betri Nexhetit? Ekspertiza të që është ngufar, jetonit atë ka ngufar, e përshkru në vendin, na thonë që nuk dihet vendin se ku ka ndodhur vrasja, nuk dihet se kur ka ndodhur vrasja. Si s'dihet, kur këta vetë pranon, jetonit, ky komandant zone i ushtrisë, dikur pretendon se ka luftu për lirinë e atij vendi, ky u kujdes që ta zhduk trupin e Betri Nexhetit dhe kështu thojnë provat, kështu thot vetë dëshmia e atij zotnisja ka ndodhur me durët e tij. Dhe skica, se po pretendojnë që qenë ka zhduk në skice që ka provë. Jo, skica është rrëfimi i një rreti që ka ndryshuar 50 versione të tjera. Skica është dëshkrimi i tij që ja ka referuar Nexhati në prokurori. Vrasja e Betri Nexhetit ishte absolutisht vrasje në pabesi e vrasje e zgjatuar në zgjatësi. Vrasja e Betri Nexhetit kërkon drejtësi. Drejtësia për bindjen tonë në gjykatën e shkallës parë ishte aq tolerante për të akuzuar. Përbes, unë mendoj që arkitekti ka qenë Nexhati, por kjo nuk është imja më e provuar. Ekzekutori ka qenë jetoni, kanë një drejtim për të shfaqsuar një se po i duket shumë që janë dënuar dy, pra për shfaqsuar Nexhatin.
edhe ankesa për jetonin, shkon ka në gjatin, flasin për në gjatit e pa drejt dhe pa leqme që ta në do. Dënimi i përjetshëm është dënimi më i fakti përballë një krimi në befasi, përballë një krimi në pabesi, përballë një krimi në konakun e tij e atij, përballë një krimi për u ftuar si mek e doli si një kufon që u shëtit malet madh të vlasanisë.